humb, nuk i të i qonë mesaj nervi muskuj si të punoj dhe bje këmë. Okay, kjo është shenja parë. Okay. Bje nga dhimja për mënyrë të pavullnetshme se kupton pacienti. Nuk e merë komandë. Nuk e merë fare komandë. E humb, kalon në parez, pra e humb, funksionin për momentin. Mm-hmm. Pastaj, normalisht që Fiorin do e testojmë dhe i qikë. Bashkoj Fiori. Gana e posturës. Pra kemi shkuar me një dhimbje të pakuptueshme te këmba dhe tani po bëjmë disa prova. Fiori është shumë mirë, por një pacient me hernie nuk mund të përkulet, patjetër. Pra një pacient që ka hernie nuk mund ta bëj këtë përkulje përpara. Jo, sepse diskush i fryr, ti jep një fleksion dhe op e kafshon më shumë. Mhm. Pastaj kërkoj të kollitet. Dhe siç tham pacienti që kollitet i shtohet presion abdominal dhe jep më shumë dhimbje. I shtohen. Pastaj testimi neurologjik mbështetur pak me shpinë. Okej. Okay. Pra kjo është një loj protokolli që bënë gjdo fizioterapist, për pacienti shkon me dhimbjet për katëse. Atëhere, kjo është testim tjetër në logik, që unë prek nga gishti madhë, edhe ngrejt 25 gradë, 20-25, po? A i që ka herë një, që këtu në që fështë gradë protruzive, ekstruzive, u leret nga dhimbjet. Se jep një nervi sciatik, i reagon direkt dhe vup, jep kolpo. Si një loj mase që të bëhet në trup, si rrym, një loj rrime që kalon elektrike, po. Do të testojmë dhe këtë në anën, dhe normalisht njëra është ma pozitive. Po. Pastaj me një hekër, me një lukë diçka, ne do të testojmë dhe gishtrit, dhe do të pyes pacientin, ndërkohë që pacienti shikon lart, cilin gisht po prek, sepse duhet të shikoj sa e ka dëmtuar nervin. Zakonisht një pacient me hernie sinistra, pra majtës, unë e prek të gishti 3, thot 2, 4, e humbje shmërin. Okej, okay, të këmba të cilën e ka të dëmtuar. Bravo, aktive. Aktive. Okay. Nga dhimbjet edhe nga që është dëmtuar për shkak të diskut që thamë. Tani, të këto pacientet, në këte në fazë, unë shëgjëroj direkte, i dalën konkluzionin ka këten, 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 i japë një rekomandim për një rezonansë, dhe pyës pacientin që jam e bindur se çake, në qofë se do, mund të vazhdojmë që sot mbasim kohë. Që të fillojmë, të mos thasë mbasim kohë, të fillojmë me ushtrime, të me një herë. Këtu fizioterapisti duhet njofi shumë mirë biomekaniken dhe mekaniken si të trupit, si funksionet. Vertebrat, okay? Dhe në qofë se Fiori ka L4 në L5, që është majtë zakonës për se L5 e njës, dhe e kam sinistra, e kam majtas, gjithmonë Fiori do këtet pak ansore, po? Do korrigjohet hernia e majtë, Pra këtu kemi palosur këmbën me dhimbje apo këmbën tjetër? Jo, këmbën me dhimbje është gjithmonë poshtë. Është poshtë këmbën me dhimbje, po. Këmbën e majtës është aktive tek hernia. Përthyejmë, po. Është majtës, ëh. Futet hernia poshtë. Po. Në qoftë se një fizioterapist e korrigjon hernien lart, jo vetëm që degeneron fare diskun, po mund edhe ta paralizoj. Okej. Prandaj ju them që duhet të njëri që ka një diplomë, ka një eksperiencë dhe qartë. Jo eksperimente. Pra, trajtimi puna që do të bëj fizioterapisti është në pjesën E si, për me në anën e kundër të të dhimbje, sa po jo? Sepse unë... Pra jo në anën ku ka dhimbje pacienti, është ideja. Në këten, është disku këshu ka dalë, unë i kërë një hapsirë që unë azat hapen dhe me kërqitin, me manipulimin që do japë, do futet brenda. Qartë, qartë. Sekreti është... Tani këtu është një moment bashkëpunimi... që duhet jeshtë shumë profesionist pa të kërqitur ato... edhe ajo që i veçon fizioterapisë është feeling. Duhet kesh një feeling të ndjesh trupin e pacientit. I kërkon një firmare me hunë të thellë dhe të ekspiroj me gojë. Ndjen elastic barrier, ndjen, edhe vepron. Wow, wow. Po, veprimi... pa të dhimbje, Fjor? jo, jo, fare. veprimi nuk është rotullim. Po? Rotullim dhe dëmtu. Veprimi është një goditje transvers. Qartë, po pacienti që është i sëmur, ka dhimbje në këtë moment që ti e bërë atë Pacienti në këtë moment, si zakonisht e këto reagimet janë këshu, wow, ku pas ke qenë. Aha, është një, shlirohen. është një relief këshu direkte, bëm, bëm. Dhe, pastaj, duke qenë që Fiori në këtë rast është devijuar, është në këtë formë, i largohet dhimbjes zakonisht. Ne kupton që supi i djathtë ka më gjithë peshën dhe këma e djathtë dhe do ketë një ngarkesë djathtës. Pra fizioterapisti që të balancojë dhe homeostazën e pacientit, trupit, duhet të fokusohet shumë te supi i djathtë. E kuptova. Pra të punohet dhe me pjesën që është dëmtuar për shkak të dhimbjes, se pacienti orientohet, mbam largohet nga dhimbja dhe rëndon. Futet dorën në zjarr, largohet, shush dhe shtylla. Ka dhimbje, op, peshon këtë. Kështu që mund të fillojë një dëmtim i dytë. Tani do kalojmë këtën kështu. Atëherë kemi një firmarje të thellë përsëri. Po mund ta tregojmë pak sepse e kemi mbuluar me kamerën, Gjergj, për të kuptuar, okay. Okay, këtu un futem te cepi i aksit të spatulës. Krijoj një kavitacion me pacientin. Po. Ekspiro. Momentin që e ndjeje që është gati, komprimoj. Okej. Okay. Lëvizja është, më fal, është shumë e shpejt, kjo quhet HVLA, high velocity, shumë e shpejt.
se thënë disa si e bën diku janë 120 kg, 130 kg, nuk ka fuqi, nuk do forcë. Nuk ka lidhje me peshën e pacientit jo, kjo gjë. Jo, ka ndjeshmëria se sa ti pa eksperiencia dhe shpejtësia. Bam, bam, bam. Mm-hmm. Okej, okay, nuk ka fuqi. Pra këtë gjë e bën pa paralajmëruar pacientin. E mira është të mos ta di çfarë do i ndodhi. Pikërisht. Se po di shpjegoj të lere fare. Okej. Okay. Tani e gjithë veprimi, gjithë procesi po, punës është përqendruar aty. Po, për momentin po. Pastaj preferoj manipulimin e tretë, ta kem distraction, pra duke qenë që disku është i komprimuar, preferoj ta hap. Dhe ky është ilaçi i hernies. Te klinika përdor gjustrapin, pra është një litar kastile për shtyllën. Mund ta bëj dhe manualisht këtu. U, është kjo tërheqja e qafës, e famshme që kemi parë të bëhet virale në Bravo. Në media, në rrjetet sociale. Kjo është këtu pacienti, se është çik rrezikshme dhe kam pasur shumë që gjustrapin e bën gabim. Goja është mbyllur, fryma është vetëm e hundë. Mund ta bësh te fiori këtë gjë? Të bëj manualisht. Manualisht. Po, okay, se e ka çik frikë gjustrapin edhe. Ke frikë te fiori? Jo, je në duart sigurt ta besoj. Edhe këtu. Beson te profesionisti, pra tërheqja me forcë e qafës, gati gati e tani, frymari vetëm e hundë fiori, e ekspiro me hundë. Kjo kapje është shumë fine. Ua, çfarë kërcitje. Atëherë, nuk ka. Kjo për çfarë bën përveç se kjo është dekomprimon të gjithë shtyllën. Dhe zakonisht pacientin pas seancës osteopati zgjatën 2 cm. Si si? Po, po, ja. Femra të mund të reagojnë. Zgjatemi 2 cm. Kush do ta bënte këtë sakrificë për të zgjatur 2 cm? I ngritën duart gjithë. Është e vërtetë kjo? Patjetër. Erdhën të gjithë. Është e vërtetë kjo? Zgjatet me vërtet 2 cm. Patjetër, mbas osteopatisë po, sepse graviteti bën vetë vetën. Pasi kam pra, korrigjuar. Këtë gjë mund ta bëjnë shumë njerëz që duan thjesht të zgjatën, s'kan asnjë problem. Ne kemi arrit shqyrë me një pikë që pacientët duke qenë që janë shëruar, tani thjesht i mirëmbajmë i protokolli herë në muaj, në 3 muaj dhe thjesht i rishikoj si janë. Pra, kjo ndodh vetëm një herë gjëshi kjo zgjatje, vetëm një herë nëse bëhet. Jo, sa herë ti bën osteo? Po 2 e 2 e 2. Jo, jo, jo. E pra, komprimojmë do hapim. Ne 2 cm e bëjmë sakrificë. Jo, jo, semi kirurg, jo. Atëherë, për sa i përket hernies, sinistra, të njëjtën gjë do bëhet edhe dekstra dhe djathtës. Pastaj preferoj të merrem me pjesën manuale, pra simptomat që është nervi sciatik që the. Po. Edhe ngulësimin që do ketë supi djathtë. Pra, pasojat e hernies diskale është nervi sciatik që dhe më gjithë. Në këtë rast majtas dhe patjetër është ky është një sekret, fokusohet edhe supi djathtë, sepse duhet balancuar se arrin deformohet komplet pacienti dhe kalon një skolioz idiopatike. Pra një devim të vetë shkaktuar, vetë fituar për momentin. Të vetë fituar për shkak të. Kështu që ti nëse merresh vetëm me hernien dhe fillon lazer, tekar, që mund t'i blesh dhe ti dhe kushdo, nuk zgjidh gjë. Është një zgjidhje lokale. Ti duhet punosh sistem. Trupi është një unitar, nuk mund ta lësh të merresh vetëm me një dhimbje, se nuk ke për ta zgjidh. Qartë. Ose thjesht i zgjat seancat. Okej. Okay? Ne duam një zgjidhje. Është në interes të. Po ne duam një zgjidhje direkte, bam. Ka gra, si pas gradve, pak a shumë dhe njëherë, sa i duhet një pacienti për të kaluar, nëse e kap në moment, nëse kap simptoma dhe trajton në specialistët e duhur. Kemi shërim të me njëhershëm dhe a ripërsëritet? Sa ma shpejt të vishë të klinika, sa ma shpejt të kapësh, unë e kam akolajt atë gjithë. Kështu që këto shenjat i kam parë, varësi, protruzioni është vetëm një javë, ekstruzioni dy javë, flasë një zhduke totale. Po. Pastaj në rastet ekstruzive që ke pacient që thotë nuk do të operom, do punoj me ty dhe marrun vetë përsi për riskun, do një rehabilitim të plot dhe 100% deri në 6 muaj. Dhe aty nuk është 6 muaj fizioterapi, jo, jam vetëm 5 edhe 5. Po në kushtet e shtëpisë ta pacient çfarë duhet të bëjmë përveç fizioterapisë? Në kushtet e shtëpie fillojnë, unë rekomandoj not, pilates, yoga dhe protokollin shtrimor që unë jap. Protokollet që ti bëjnë për çdo pacient janë individuale. Jo, a, individuale, janë individuale si pas gradës problemit. Bravo, varion. Edhe si pas trupit. Si pas trupit. Sepse trupat që janë më të gjatë ose më të shkurë. Jo ma largë, edhe patëm një bashkëpunim shumë të sukseshëm, Briken Çala, i përshëndetjon, kampion bote, patë një herë një të gradës 3 cervikale, dhe gjithë thanë, o, duhet a lesh, jo që nuk e lamë, po me 5 seanca Briken u kthy, dhe sot po thimë prap rekorde, po nisë për Kolombi dhe... Pra nuk e ka penguar në sportin. Fare, edhe këtë duhet ta them, hernia, se gjithë hernia janë friksu. Është një problem me kanë, është një plag. Dhe po ta studio, është një plag. Që është shkaktuar aty, pra vërshë shkaktuar. Bravo, jepi kohën e vetë dhe njeriu në dukur që ta zgjidhi. Mos u tremni kaq shumë. Kemi futbolista tjerë...